cilit është formimi i rjetit të sigurisë së cilësisë të produkteve ushqimore. Prodhimet e veta i kanë ekspozuar shumë prodhues vendor. Për herë të dytë në PEJ është mbajtur forumi regional i ushqimit, i cili është organizuar nga projekti për mbështetjet e marketingut dhe është financuar nga organizata Mersi Korps. Temat që janë shtjelluar në këtë forum kishin të bëjnë me krijimin e rjetit të sigurisë së cilësisë, krijimi i markës, ndërtimi i kapaciteteve në zinxhirin e furnizimit dhe në atë se si këto rjete mund të kenë qasje dhe influencë në përfitimin e tregut. Të pranishëm ishin prodhues dhe përpunues të sektorit ushqimor, tregtarë si dhe përfaqësues të institucioneve vendore. Sipas menaxherit të projektit për mbështetje të marketingut Bekim Racaj, qëllimi i gjithë kësaj ishte shkëmbimi i informacioneve në mes të prodhuesve, përpunuesve dhe tregtarëve, por njëkohësisht këtyre ju jepet mundësia për të bërë promovimin e produkteve të tyre. Qëllimi i takimit së të mes të do të shkëmbimi i informacioneve në mes të prodhuesve, përpunuesve, tregtarëve. Pra është ky forum është vazhdimsi e forumit të parë që kemi organizuar në një tëtor të ditit e kaluar, ku në këtë formë i jepet mundësi prodhuesve të rajonit të PEJ-s, përpunuesve, tregtarëve dhe konsumatorëve që të bëjnë promovimin e produkteve të veta dhe më shumë në aspektin e lobimit, gjithashtu edhe diskutimi për tema ndryshme që preokupojnë edhe prodhues mirë, por edhe aspektin e furnizimit me ushqim në rajonin tonë. Për posa hasapit apo ndryshe analizat të rrezikarve, po njëkohësisht këtyre ju jepet mundësia për të bërë promovimin e produkteve të tyre. Në sigurisë të ushqimit, para të pranishmëve, projektin e vet e prezentoi edhe organizata Mersi Korps. Se për çfarë projekti bëhet fjalë, do të kuptoni nga përfaqësuesja e organizatës në fjalë Emin Nedaci. Projekti që ne e prezantuam është projekti i themelimit të shoqatave të fermereve, i financuar nga ndihma irlandeze, që ka një partneritet të ngushtë me Ministrinë e Bujqësisë dhe implementohet nga ne si Mersi Korps. Kurse qëllimi i cilin ne sot jemi këtu ta prezantojmë dhe jemi njëri prej financuesve të këtij forumi ushqimor, është arsyeja se kemi insistuar edhe ne punojmë në komunën e Klinës, se cekme edhe nga prezentimi me herët, ku i takë për regionit PEJ-s, edhe fermeret ton, apo prodhuesit ton, si fermer të vegjël dhe fermer të mesëm të marrin informata